Pa si kërkoj integrim të programit të PD-s me të partive të tjera opozitare, Fatmir Mediuj ka bërë disa sugjerime Lulzim Bashës për të dalë me një platform të unifikuar qeverisëse pas zgjedhjeve. Sugjerimi parë ka të bëjë me çështjen e pronave. Në qoftë se ka një krim të kryer mbi shoqërinë shqiptare, por dhe ekonominë shqiptare është çështja e pronës private. On janë mbi 8.000 viktima nga mos respektimin të pronës private në Shqipëri, dhe çështja e pronës private është sa një çështje e të drejtës, është një çështje sociale, është një çështje ekonomike, është dhe një çështje politike. Mendoj që duhet koordinojmë qëndrimin ton në mënyrë që të shërbejmë deri në fund kthimit të pronës tek Zoti dhe kompensimit me vlerën e tregut. Për Mediun është e pamjaftueshme që Partia Demokratike ka angazhuar disa figura, edhe si drejtues fushate, nga familjet e të përndjekurve politik. Duhet vendosur një standard marrëdhënies të tjera në vlerësimin e kontributeve të angazhimeve tyre, në mundësive ekonomike, në mundësive të punësimit, në angazhimet drejt për drejt cilat kërkojnë një plan shumë qartë. Por mbi të gjitha, mendoj që gjithë kjo shtreset për një politik kërkon vlerësimin e drejt historik të asaj që ka ndodhur në Shqipëri, gjë që nuk u bë as edhe njëherë. Si pas kryetarit të Republikanëve, e rëndësishme është edhe një reformë, në thelb të së cilës është kthimi besimit të publikut tek financat dhe raport të drejtë mes shtetit dhe biznesit.